Falënderit Zoti Derava për ftesë, të nderuar kryetar të partive politike, të nderuar përfaqësues të medjave, më lejoni të them disa fjalë në emër të Rilindjes Demokratike Kombëtare. Unë jam Vesel Mehmedi, kryetari i RDK-s. Qëndrimi i Rilindjes Demokratike Kombëtare ka qenë shumë i qartë që nga tetori i vitit të kaluar, ku theksuam se në Maqedoni nuk mund të ketë zgjedhje pa zgjidhje të problemeve kruciale në vend. Pikë së pari të duhet të zgjidhen problemet kruciale në vend dhe më pas të shkohet në zgjedhje. Maqedonia deri tani, nga 2006 e këndej, në këtë periudhë kohore 10 vjeçare, ka pas 4 palë zgjedhje, edhe atë 2006, 2008, 2011, 2014, që me automatizëm nënkupton 16 vite dhe jo 10 vite, dhe tani për të 5-ën herë dhe duhet të mbahen zgjedhje që nënkupton 20 vite të tërë, ndërsa jemi në kuadrë të periudës kohore 10 vjeçare. Prandaj, qëndrimi i RDK-s është pa zgjidhjen e problemeve kruciale në vend, nuk mund të ketë zgjedhje më 5 qershorë, ashtu si ishte edhe qëndrimi jonë përse i përket 24 prillit. Probleme kruciale nënkupton, pastrimin e listës zgjedhore, reformat imediate në media, por ajo që është më e rëndësishme nënkupton fuqizimi i institucioneve të shtetit dhe rikthimi i sundimit të ligjit në vend. Pa fuqizimin e institucioneve në vend, nuk mund të ndëgjohet zëri i opozitës dhe të njëjtën kohë grupacioni mafios që udhëheq me këtë shtet që 10 vite e ka shumë lehtë që të mund të manipulone edhe me zgjedhje të tjera. Njëjtën kohë do duhet të rikthehet edhe sundimi i ligjit që për momentin në gjitha shtetet të gjithë friksohen nga prokuroria publike apo speciale, ndërsa në Maqedoni ne duhet të gëzohemi dhe të jemi të lumtur që ekziston prokuroria speciale, për shkak se tani kemi besim vetëm në prokurorinë speciale që do të mund të rikthej sundimin e ligjit. Problemi më i madh këtu ka të bëjë edhe me marrëveshjen e përzhinës që partit jashtë parlamentare nuk ishin pjesë përbërse e marrëveshjes së përzhinës. Këtu besoj që kanë faj edhe komuniteti ndërkombëtar, për shkak se aktorët politik që e shkaktuan këtë kaos të vërtet në Maqedoni u shëndruan në shpëtimtar të këtij kaosi që vetë e krijuan. Do duheshte edhe aktorë tjerë të jenë në skenë apo në marrëveshjen e përzhinës me qëllim që këta 4 aktorë politik që e shkaktuan këtë kaos mos të trajtohen si shpëtimtar të krizës. Dhe këto aktorë nuk mund asnjëherë të zgjidhin krizën që e ka kapluar vendin për një periudhë të gjatë kohore. Cili është solucioni dhe qëndrimi i RDK-s përse i përket zgjidhjeve dhe çfarë duhet të bëhet? Qëndrimi i RDK-s është mjaft i prerë, do duhet të formohet një qeveri ekspertësh, që do duhet së paku të zgjas gati 2 vite, me qëllim që të bëhet fuqizimi institucioneve të shtetit, të rikthehet sundimi i ligjit dhe vetëm pas kësaj periudhe kohore do të mund të shkohet në zgjedhje. Aktorët politik që e kanë shkaktuar këtë kaos rregullisht theksojnë se vetëm zgjedhjet do të zgjidhin krizën, por ne dhe ju jeni dëshmitar se zgjedhjet derim tani nuk kanë ofruar zgjidhje. Prandaj së pari do duhet të kemi zgjidhje dhe më pas të shkohet në zgjedhje. Faleminderit.